Pra ndodhia e parë është gropimi apo gjeqe e zemzem. Si që dim, pse prej ujnave më të shenjtë në si përfaqen e tokës, po dhe disa kanë thonë dhe ma i shenjtë dhe ma me vlerë se uj i Kautherit është uj i zemzem. Uj i zemzemit është një uj që Gjibrili a.s. me kamën e shenjtë të ti e ka gropu për ta ushqe Ismailin a.s. Dhe Allahu Azza wa Jall na ka tregu për Ibrahimin dhe Ismailin a.s. ko Ibrahimi a.s. e la Haxherin, nanën e Ismailit bashkë me Ismailin të qabje. Dhe pasi që mbaroj uj i tyre, Haxheri del në Safa dhe vrapon prej Safas në Merwa për të gjetë shpëtim dhe uaj, pasi që hetë 7 herë, vend Gjibrili a.s. në skaj të qabës, në vendit ku gjinë të Ismaili a.s. dhe gropoj dhe zbuloj zemzemin dhe në këtë manir dul ki uaj i shenjë që më vonë me këtë uaj Gjibrili a.s. elan zemrën e pejgamberi sallallahu a.s. Përshka uj i zemzemit ash uj i më i shenjë që uj i Kautherit, nga se me ujin e zemzemit ash pasru zemrë e pejgamberi sallallahu a.s. Për këtë asi e kanë thonë disa djetarë, këtë veqori që e ka posedu uj zemzemit, se posedon as uj i Kautherit. Shumë hadithet për nga meri sallallahu alaihi sallam, në tregojnë bivlerën e ujit të zemzemit, që ka thonë njani prej hadithetve thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, ma u zemzem lima shuri bele, uj zemzemit, ash uj që vlenë për çka të bëhat një jetë të pijë. Pra i cili e ban një jetë për të ngopë ngopë, a i cili e ban një jetë para se të apin uj në zemzemit, dhe e pina tuj me një jetë që të shërot, shërot me emnin Allah të zdo gjell. A i cili e ban një jetë më bon, djetar bon, nga se shish në transmitot, nga Ibni Hajar Askalen, shish në transmitot, nga Imam Ibni Hajar El Askaleni, dhe Ibni Khuzejme dhe Ibni Hibbani, që kur janë pyjtë se si e kanë arrit këtë dituri, ka thonë me një gotë ujë. Se arritët këtë dituri dhe si u banët djetar, ka thonë me një gotë ujë, ka thonë si me një gotë ujë, tha kur ishmi ta le bedvegjel, na mundësej Allahu me shku në haqë, dhe gje pitëm ujë, dhe e banëm një jetë që Allahu të në banë djetar, Allahu në banë. Pra ujë zemzemit, a ujë i shenjtë, që Allahu azze o gjellë prej mirësiz dhe për ndërë të penga merit Allahu, pra Ismailit a.s., e ka prunë si përfaqen e tokës, dhe ki uj ka gë egzistu një kohë të gjatë. Për këtë arsye për përmeni, nga se njoni pyth dhe thot, qka do me thonë gjeqe e uj të zemzemit? Pse uj zemzemit? A nuk ka gjetë në kohën e Ismailit, pra uj zemzemit ka pëqenë si përfaqen e tokës, deri sa ka vdek Ismaili a.s., si thuet se Ismaili a.s. ka jetu 137 vitë. Pas vdekjes e Ismailit a.s., mbi këqirjen e qabës dhe zemzemit, në përgjësi, e kanë morë digjemt e Ismailit a.s., fillimisht gjali ti i pari nabit dhe i diti kajdar. Apo disa djetarë kanë thonë fillimisht është kujdes kajdari, e pas taj nabiti me rëndësi, është që Ismaili a.s., gëzon të autoritet të madhë në qabën Mekke dhe gjem të ti dhe u kujdeshim për qabën dhe zemzem. Me kalimin e kos, kaloi kujdesja e qabës për një pis për i fiseve të qerë dhe nuk u kujdes të mo për i fisit të Ismailit, kështo që gjem dhe nipat e Ismailit a.s. thuaj se u banën të harua. Deri sa kaloi, kujdesja e qabës me një fis që e quajten El Gjurhami. Ki fis që u qenë kujdes të për qabën dhe zemzemin,
ku njerëz kanë shenjë të respektit dhe nderit të qapës. Pra qapja gëzon të autoritet edhe të mushrikët, nga se prej fesë Ibrahimit a.s. patëm me disa adete të mirë. Do t'i cekmi ndersin e arshëm inshallah, cilët janë ato zakone dhe tradita që patëm ngelë të mushrikët të mirë prej fesë Ibrahimit a.s. dhe qishil cilët ishin zakonat dhe tradita të këshin të mushrikët e qapë, të mushrikët e Mekës, nisen që e boni të domës doshme dhe të nevojshme, që të vjen për nga merë dhe ti parmëjson aton qështjet e besimit dhe moral. Prej sendeve të mira që i patën met, qabja ende u qmonte, për këtë arsie, fiset bishin dhuratat për qabë. Këto dhuratat që i bishin, i lishin në skajnë të pusit zem-zem, bishin dukat të mua, derisa, bishin kaproj, komplet kaprolin, i marun prej dukati dhe arit apo altanit, e lishin në skajnë të ujit zem-zem, në shenjë respekti dhe ndere për qapë. Gjorhami, hini luft me disa fise, derisa arriti puna, këtë fis të Gjurhamit me përzon prej Mekë. Pra ne në pikat shkurta, do t'i cekmi se si humbi uj zemzemit dhe me të qabja dhe Mekëja pa uj zemzem. Pra kur filloj dhe kur e pon fisi Gjurhamin, se kanë mu dëbu prej qabës, prej Mekës, murën pasurin e qabës dhe Mekës, dhe hodhen pusin bunarin e zemzemit dhe mbuluan zemzem. Pra prej kësaj kohë humbi uj zemzem. Si shtuat se kjo ka qenë shekullin 21 para erës sot. Pra humbi uj zemzemit, mbulu uj zemzemit dhe i humban shenjat e uj të zemzemit dhe fisi Gjurhamin meru dhtimin për Jemen. Pra arabët, prej Mekë janë shpërndo, janë përhap Jemen ash me rëndësi me ditë, për shkak se do të vene pastaj Ebraha, dhe na duhet me ditë se ka pas fise të arabëve në Jemen. Kifis pasi shkon në Jemen, humbin shenjat e zemzemit, një gjështje që ash e nevojshme dhe domos doshme, për me qenë jeta, për me pas jetë në qapë. Kive një shenjë të Allahu Azzawajal, dhe ishte Allahu Azzawajal, që ta ri për trinë dhe ta qetë ujnë e zemzemit në si përfaqen e tokës. Val, kush do tjetë a njeri më meritor, që meriton, dhe kush do tjetë sebeb, që ta do zbolon ujnë e zemzemit, ke ashtë njani prej fisit të pejgamberit Allahu, pra kja është babgjishi penga merit Allah, Abdul Muttalib. Kja është njonim, kja është dodhija e parë, që ndodhi para se të linë penga meri sallallahu alaihi wasallam dhe kjo ndodhija që dyqë. Pra jo e zakonshme, e jash zakonshme ndodhin qabe, dhe ishte Allah azawajel që ta ban këtë qitet jo të braktisur, po ta ban për jetë në qabe, nga se pregaditët me arë një pejgamber që do t'i nxjerr njerëzit prej errësirave në dritë. Abdul Muttalibi, nuk ka emri atij Abdul Muttalib siç dihet ne. Robi Muttalib, emri i tij e ka pas emrin Shejbe, gjali Hashim. Po dhe Hashimi, nuk ka emën pas lagab. Emni Hashim nuk është em, po aje ka pos emnin Amr. Pra kja është fare fisi që për nga meri sallallahu alaihi wasallam e ka prej ardhë. Pse e mor emnin Abdul Muttalib në pikat e shkurt? Hashimi, pra Amri që e quajtën Hashim, pse e quajtën Hashim? Se nga se thash ato e të shmojshin qabën dhe i shërbenin haqilir. Hashimi pas tërgjishi për nga merit Allahut Amri,
O kujdes të për agjiler, qka i pregadit të dhe qfar i zmeti i bënd të agjilerve? I pregadit të agjilerve për shesh, pa i ushqente dhe jipte me pi, stërgjishi penga merit Allahot agjiler. Dhe kjo ishte qenj dhe qmuar, derisa kanë zhvillu lufta kush i shërben agjiler. Kjo ka me të shenj dhe ditër të sotme që Allahot zëvëgjele ka cejnë Kurani Kerim. Më rëndësi, a i pregadit të përshesh haqilir. Fjale heshem, ose heshem, gjojnë arabe do me thonë me coptu buk. Pa pasi që a i, kur vishin haqilir të u ullt, e binte bukën për para, dhe e bënte përshesh, o e mërtu me këtë emën Hashim, edhe pse emnin e kishte amër. Hashim i murë uthtimin për sham, për shkak biznisit dhe trektisë. Kër arritin Medine, u martu Hashimi, e mor gruan e dit, e mor një gru, kjo gru e kish prej ardhen prej Medines, e cila u qun të Selma e bia Amrit. Kjo Selma e bia Amrit e lindi një gjall, duke qenë Hashimi apo Amri në Medine. Disa qërë, kanë thonë se Abdul Muttalibi apo Shejbe ka lindë pasi që Amri apo Hashimi ka udhëtu për Sham, cilat janë vendet e Shamit kësaj kohë, bëjnë pjesë Siria, Palestina, Jordani dhe Libon. Pra unis për në Sham, la bashkëshortën e ti Selman në Mehmedin. Ajo e lindi një gjallë, këtë gjallë e mërtuan Shejbe. Qka do me thonë Shejbe? I thim. Nga se ka thonë se kur ka lindë ki gjallë, e ka pas një tufë në kokë të thim, dhe ja kanë gjitë emnin Shejbe. E la në Medine, shkoj për trekti në Palestinë, deri sa arriti në qitetin e Sodom të vendit Gazë. Kur arriti në Gazë, Amri apo Hashimi u smu dhe vdiq. A i la disa vlazni në të Mekke, njanin prej vlaznive që e la Muttalib. Në Mekke, arriti lajmim se Hashimi ka vdek në Gazë, pra ka vdek në Palestinë. Në atë ko, Hashimi u kujdes të thamë për qabë, gëzon të autoritet të madhë, tek moshtrikët e Mekkës, pasi që arriti lajmim se ka vdek vëllau i tij Hashimi, kush do të kujdeset tash për qabën, a i cili do të kujdeset dhe do të zavendëson vëllavin e vetë, do të jetë Muttalibi. O kujdes për qabën dhe nuk e din të fare se vëllavi vetë e kalon një gjallë në Medinë. Nuk din të, nuk paton lajmi endem, se vëllavi vetë u patë martu në Medine dhe patë lonë gruan e ti shtatë zone apo me një gjallë. Kaluan disa vite, i arë lajmi Muttalibit, se vëllavi vetë e kalon një gjallë Medine, mordevën dhe arritin Medine, kur e po gjallin e vëllavi të vetë Shejben arrit, apo i madhë. Ja nisi me qajtë kur e po gjallin e vëllavi, e i pin e te deve dhe të ndoj që ta more në Mekë. Mirë po Shejbe, nuk pranoj palejen e nonë, e piti nonën, apo lejon më këthi në Mekë, me shku në vendin e babës e vetë nona, nuk ja lejoj fillimisht. Pasaj Muttalibi erë dhe i kërkoj prej saj dhe i tha, se ne Shejben dojmë me morë, që të zënë pozitën e babës e vetë në Mekke, pra këtë kujdeset për qabë. Kër ndëgjoj, se do të kujdeset për qabën, e madhëronin dhe ndëronin qabën, e lejoj. Këtë shkon me Muttalibin në Mekke. Hipi devës, Muttalibi bashk me gjallin e vllaut të ti, gjallin e Amrit apo Hashimit, Shejben dhe kur i rriti në Mekke, hini në Mekke njerëz e ponë Muttalibin me një gjalosh të ri. Thanë kja robi Muttalibin. Pra Muttalibin
e pas ka vle një rob Medine, na ka ardhë me një gjallë që është robi Mutalib. Mutalib i thënde, keni frikë Allah, se kja gjallë i vlau dhe nuk ka robi im. Mirë po u parhap robi Mutalibit, deri sa thuaj se njerëz ja pa të nharu emnin, e thirëshin Abdul Mutalib. Kja është historia për shkurti, e Abdul Mutalibit, pa gjithë. Allahu Azze wa Gjell e ndëroj këtë njeri pasi që vërtet e arriti pozitën e babës e vetë, gëzon të autoritet të madhë në Mekke, deri sa një natë prej natë dhe ra në gjumë. Dhe duke qenë në gjumë, ardhë diçka në gjumë dhe i tha e hëfërtim, tha grije, tiben, të bekumen, i tha qka e bekume, tha kalojmë dull gjumë, tha të nesër më në rash me fletë, tha merë diqka në gjumë dhe më tha, e hëfer barra, grije të miren, tha qka është e mirë, tha shkoj dhe nuk në dëgjova zë. Tretën natë, më erë dhe më tha, e hëfer el me dënune, grije të shenjë tën, tha prap shkoj dhe nuk e dita, qka është kjo në ondër. Të katër natë, marë diqka në ondër dhe me tha, ehfar zem zem, grije zem zemi. I tha, qka zem zem? Tha zem zem është uj që nuk shterët kur. Burimi rojtë e ati nuk i din vetëm Allahu Azze o Gjellë, tha nuk thot kur, me atuj, do t'i ipsh me pi haqi lerve, dhe uj i pastër dhe i mirë, që nuk prishet kur. Dhe na tregon një dietar turk, i cili thot, që 12 vet ka mor uj e ruj, për çdo vjet që baj analizet nuk prish, far, oj zemzemit, aju i shenjë, tha kur më tha kështu, i thash, ku është ki uj dhe ki pus? Tha në vendin ku më ledhen sorët, në ta e gjenë një shtëpit bubërecave grija ty. Tha u zgjovan më njës, tha nuk e kishë në natë ko viç një gjallë, a i u qënë të harit. Tha mora gjallin tim, mora, lopatën dhe shkova të ki vend. Tha kur e pashta i përzona sorët, vërtet e gjeta vendën shtëpin e bubrecave, tha janisa me gri. Tha grita sa grita, deri sa dull dheu, që ban sinjal se ka uj. Filoj me la, me dal balt. Tha kur filoj me dal balt, tha bërtita dhe thash Allahu Ekber. Tha ndëgjuan, arabët që jetonin dhe u të bu, kore ponë se po del uj, than kja pusi vendi i babës ton Ismailit a.s. Pra Abdul Mutalib, si kur ti që ke hisen ta, kena dhe ne hisen ta, na shoqëron në ketë mirësi, kja është një vetë, në qëtër rivajet transmitim thuat se Abdul Mutalibi kore griti pusin dhe bunarin e Ismailit i gjet dika proj në ta të arit të dukatit, gjet shpata prej dukati dhe je leka të luftës prej dukat. Kur dul kjo pasuri u të bun arab dhe tha, na shoqëron në ketë mirësi, nga se kjo pasuri nuk ka vetëm e jotja, po kjo pasuri është me prej ardhe prej babës ton Ismailit dhe na kina isen ta. Abdul Mutalibi tha jo, tha nuk ju shëqrojnë në ketë mirësi, nga se Allahu më ka vequ, a kini po ju në ndër? Tha një jo. Pra mëse se kini po në ndër, pse une e po shë ju se patë, pra ketë mirësi Allah mu ma ka që
dhe nuk ju shoqëroj në këtë mirësi që Allahu më ka vequ. Thanë vëllahi nuk lom me gëzu këtë shoqëri, këtë të mirësi, deri sa të në shoqërojsh në ta, tha s'ka me bon. Tha lip ne kanë dur një gjekac, tha se për ndryshe, tha nuk ju lejoj të shumë të shoqëroni ju në këtë mirësi. Tha do të gjikomu, të magjistari, të falgjorim, i fisit Beni Saad ibni Hudhejim, i cili banon në Sham. Tha do të bon. Tha zgjedhne si cili fis për ju s'ka një njeri, dhe letë më shoqërojnë dhe qkojmë në Sham, të gjikon, nga se unë e shofë se kjo mirësi ash e veçant për mu, dhe Allahu ma ka dhuru mu, dhe juve nuk ju takon as gjondë. Tha morëm rrugën, derisa, kur arritëm thellësin e shkretinës, na u haurgju ushqimi dhe pyrja, derisa kem të vdek prej eqës. Atër Abdul Muttalibi, po na thonë, a peshifni se kena për të vdek prej eqës. Tha po valla, na u dhëzo qka të veprojmë. Tha unë mendoj, sa deri sa kena ku vetë, gjdo njoni prej nesh leta grin ka një vorë për vetë. Dhe let hin ta letë vdes, nga se s'kena mundësi nemi gri varë pasi që, etja të nashtohet ma shumë edhe jesin për mi tokë. Tha cëli prej neve vdes, tha eshtim aty deri sa, jetë vetëm njoni fundit pambullu, tha ma mirë një me mbet pambullu për mi tokë, se sa me met krejt në. Tha e gritëm ka një varë, hinëm ta po presmi me vdekë. Tha kaluj një karavan që me veti kishin uj dhe ushqim i lipëm atin mes në dharë. Tha në atë të cilën ju ka godit juve, ka mundësi dhe neve me na godit. Për këtë arsije s'ka uj për juve, vazhduan rrugë. Tha duke prit vdekjen të etshëm, Abdul Muttalibi tha po ana jena të morë, nase të vdekë se të vdekët. Bare etni, largomu prej këti vendi, ndoshta dhe një vend gjejmë uj dhe shpëtoj mjetë. Tha unë gritëm, tha kur Abdul Muttalibi e ngriti devën e ti, hipin ta, dhe i tha ngritu, o ngrit devja, të themra e devës dul uj. Dhe bërtiti dhe tha Allahu Akbar, uj i freskët në mesin e shkretinës, piti uj aj dhe i mushën enët dhe ftuan arabët që të pi. Kur e pon kryefisët, që e shoqëroshin Abdul Muttalibin, për me shku të magjistari në Sham më gjiku, thanë i Abdul Muttalib, tash jemi bindë se zemzemi ash i veçant për ti, pasurin që e ke gjithë të qoftë ti, nuk të shoqërojmë dhe nuk hipë mi hise, nga se Allah të ka vequ me veqori që s'na ka vequ neve. Te prapë, s'ka nevoj, me shku të magjistari më gjiku, po zemzemi të qofti. Kja ndodhia e parë, që ka ndodhen para lindjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që transmeton Ishaqi këtë ndodhi nga Ali ibn Abi Talib. Pra këtë ndodhi, kush na i rëfen, kush na tregon, Ali ibn Abi Talib, e pastaj Abdul Muttalibi, ja dha besën premtoj Allahut diçka. Çka i premtoj Abdul Muttalibi Allahut kja ndodhi e dit, e që diçme që ndodhi, para se të lindë për nga meri, sallallahu alisel. Abdul Muttalibi premtoj dhe tha, nëse Allahu mi jeb 10 fëmijë, 10 gjem, dhe këto 10 gjem, më ndimojnë për me gri këtë pus deri me arrit të uj zemzemit, thanjonin prej atinve ka me bon kurban,
në qabë, për Allah. Tha kaluan vitën, derisa Allahu ja dha 10 gjem. Kur e pasuroj Allahu me 10 gjem, Abdul Muttalibin, ju kujtu premtimi Allahu, dhe im ledhi 10 gjem pran ujtë të zemzemit, e gritën ujnë e zemzemit, dëll ujtë zemzemit, i mur pasurin Abdul Muttalibi dhe me kaprojt që ishin prej dukati, e liti derën e qabës. Pra derë e qabës, athesari ma i shtrejnë si për faqen e tokës. 180 kg altan më të shtrejnë ashtë derë e qabës. Dhe të thojmë hadithe për nga mërë të laut, tre bite halifeve kanë me luftu të dera qabës, cili për merë këtë pasuri. Se kemi temën ati me rëndësi. Prej dukatit të kaprojve, eliti derën e qabës me dukat. Shpata të dukatit i varit të dera qabës, pra pasurin e kthej në qabë. Dol uj zemzemit, u gëzu Abdul Muttalibi si u gëzuan dhe arabët dhe u bë jeta e përshtatshme për jetesë në qabë. Me urcin dhe hikmetin e Allahut Azza wa Jall. Preptoj Abdul Muttalibi që njonin gjallë, nëse Allahu jep dhe gjem, ka me bon kurban. I mur dhe gjem dhe do të qese short. Si do të qese shortin, ta e thiri atë që ka përvoj me qitë short. E thiri atë, dhe si cili që adha ka një shtiz, ka një shigjet, e shkrujtën emnin e tyre, në mesin e dhe gjemve ishte dhe baba i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, Abdullah. Abdullah ishte gjali më i dashur të Abdul Muttalib. I qiti mora i shtizët, i përziti, e ndzeri njënën, kur do qëtë kurban dul Abdullahu, gjali ma i dashur i Abdul Muttalib. Mor thikën Abdul Muttalibi për të therë të uj zemzemit afer qabës, gjalin e ti Abdullahu, ungritët fisët dhe i thanë, si për e therë gjalin, mos e lënë këtë tradit të keqem, nga se krejt kanë mi therë gjem të tyre, dhe kanë mu asgjësu mu shduk fisët e arabë. Tha po e kena na një propozim, tha qëfar propozimim, tha të shkojsh të një magjistar më javë, i cili gjindet në Khajber afër Medinës, dhe të konsultosh me ta nëse thot me therë, nëse thot me therë, shpëton gjali jot dhe shpëtojmë ne arabë. E pranoj këtë përpozim Abdul Muttalibi, mor rrugën në Khajber dhe shkuan të një magjestar për të pyrë. I treguan premtimin që e ka bon Abdul Muttalibi dhe kërkuan prej ati përgjigje, tha s'kam sot përgjigje e janë i nesër, pasi që aja friti jem, aj gjini jem të mvene dhe të më tregon. Nesër i mi shkun dhe than, magjestari i pyti arabët dhe tha, të ju gjaku sa pagur, me sa e paguni gjaku, tha na të gjaku, gjaku kushton të na 10 deve, tha atere këthenu në qabe të zemzem, meni menion 10 deve dhe menion Abdullah, qit një shortë, nëse i ben 10 deveve, therni 10 deve, nëse i ben Abdullah, shtoni dhe 10, 20 me Abdullah, nëse i ben prap Abdullah, qëtoni dhe 10, deri sa shortit i ben dev. E mërën këtë mendim u këthien qabe, u këthien të uj zemzemit, me një anë Abdullah, babën e pejgamberit Allah, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe 10 deve me një anë, qesin short, i be Abdullah. Ndërsa Abdul Muttalib i shkon të hubel, që i dhuj ma i madhë lutët, shpëto ma gjallin më dash, i bin dhe deve 20 me Abdullah, prap 20 deri sa i shtojnë devët,
kur t'i bojnë 100 deve, shorti i bën deve. Bartasin dhe thojnë Allahu Ekber. Pse mushrikët Allahu Ekber e thojnë? E kanë thonë nga se e kanë ditë Allahu është më i madhi, mirë po Allahu i kanë dhërë për besimit se Allahu t'i kanë bën shoq. Allahu Azza wa Jall i kanë bën shoq, ka thonë këto pi adhorojnë, t'na i çojnë te Allahu, si dervishët bashkohor, i lutën babashehut, që babashehit t'a çojnë te Allahu, te qelit shkojnë në përteqëm, që ato të ngordhurit të kalburit, të ndërmjetësojnë të Allahu, për shërim, për shpëtim, për kështu me radhë. Pra shirë ku i tire, ashtë i ngjajshëm, me shirë ku në mushrikë. Thanë Allahu Ekber, tha që ka ndodhi? Tha shorë tirot e devat, pra therri 100 devë. Tha jo valla, deri sa ta provojnë për zdit, e provuan për zditi, dhe për streti, ra shorti, të devët dhe i therën 100 deve, shpëtoj baba i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në ditë të martohet dhe prej ti të linë një njeri, që Allahu e ka zgjedh me urcin e ti, të jetë pejgamberi më i dashër, më i madh, shpërtimtar i njerëzimit. Pra të tonë Abdullah, i biri Abdul Muttalibit dhe prej asaj dite, dijeti apo dije gjaku paguat në tek arabët është pagu me 100 deve. Islami ka ardhë dhe ka pohu këtë vendim se nëse derdhë gjaki pa faj duash kja kompenzojsh me 100 deve. Pra ka që kushton ndënimi apo shpagimi gjakut në dunjan. Pa transmitohet me një rivajet që një grua erdhë në Medine, e pyti Abdullah ibn Omerin dhe i tha, kam premtu që i gjallin tem me bon kurban, qka të bajnë? Abdullah ibn Omeri tha, Abdullah ibn Omeri, jo përgjigj asaj grue dhe tha, se Allahu e ka ndalu gjallin, apo me bon premtim në makat. Shkoj të Abdullah ibn Abbasi dhe u konsultu me ta dhe i tha e kam bo një jetë, premtim Allahu djalin tem të ban i korbar. Tha Abdullah ibn Abbasi, tha Abdul Muttalibi pa të premtu djalin e ti me bon korban Abdullahun, e pastaj e ka shpagu ata me 100 deve, tha e shof që ti thers 100 deve për ta shpëtu djalin tënë. Kur arritën këto di fetva, të Mirwan ibn Hakem, i cili ishte mbi këqirës i Medinës, tha mendoj se ka qëllu as Abdullah ibn Omeri, as Abdullah ibn Abbas. Të ditë se kanë qëllu. Cile janë shmendimi në Islam, nëse premton njeri u Allahut i ban premtim në mëkat. Tha nëse i premton, tha Allahut në mëkat, premtimi ati nuk zbatot. Ka hadith të pejgamberit Allahut, po duhet të ban tawbe, dhe të jep sadaka dhe let ban mirë, u gëzuan me dinasit, dhe me këtë fetva zbatot dhe veprohet në Islam, nga se ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte ndodhia e ditë, që ndodhi para se të linë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cila ishte ndodhia e tretë, që Allahu Azza wa Jall para lajmëroi dhe e boni vend të shenjë Kabën dhe ngriti fisin Quraysh dhe e pregaditi botën për të ardhur pejgamber. Thash, e ka pregadit botën, në veçanti ka pregadit arabët, që një njeri që ka me ardhur pas disa ditëve, pas 50 apo 55 ditëve që ka me lind, është prej një fisit të çmuar, me një vend të çmuar, që meriton me e gju me nu veshin, me ndëgju që ka ju thërret dhe ku ju thërret. Kjo është tentimi rënimit të qabës, që Allahu Azze o Gjell në ka zbrit sure për këtë ndodhin kora një kerim. Allahu Azze o Gjell, një kaptin kura një të kerimit e ka emërtu kaptina elefant.
pse ka mor emnin kaptin e elefantit, nga se Ebraha tentoj të rënon qabën me një ushtri me numër 60,000 ushtar, të cilët me veti kishin të shocrum elefant. Elefantin matë madh e kishte emrin Mahmud, i lavdruar. Në ta ishte hipur Ebraha. Kush ishte Ebraha? Ebraha ishte një mbikëqyrës i Sanas në Jemen, apo Jemen. Ishte mëkams apo i zyrtarizum prej mbretit të Etiopis. Pra Etiopianët e partën pushtu Jemen. Pra kuptoje se si ka depërtu krishterizmi në Jemen. Ska pos krishter në Jemen. Krishterizmi të cilin e ka para op, ashtë Ebraha bashme një njeri që ka qenë në misionar i krishterve në Jemen, i quajtur Fimjon. Pa ki Fimjon i ka qenë aktivist dhe i ka ftu njerës në krishterizm derisa fisi në Gjeran, kalon në krishterizm le braktis i dhujtarin, pasi që Etiopianët ta pushtojnë Jemenin dhe ato ai elen një. Në Jemen, bikëqirës i Jemenit, i quajtul Ebraha. Dhe Ebraha, në atë kohë ndërton një kishë të modhe, dhe mshen në vetën e ti tenton të rënon qabën, që njerëz mos të shkojnë në haqë në Mekken qabë, po të shkojnë Sana në Jemen të kjo kishë. Në këtë vend të kishës, edhe këtë kishë, të ndërtuar në Jemen, Ebraha e mërton me një emër që e quajten Mukallajs. Pra këtë kishë ndërton dhe të ndërton që të rënon qabën nga se gjelozon, pse arabët të po se dojnë një mshmejnë shpi të shenjë që njërës e madhërojnë dhe nderojnë këtë vend, po të bojnë Jemenin vend të shenjë. Dhe vendos me rënu qabën, kërë ndëgjon një njëri prej fisit, kërë ndëgjon një njëri prej fisit Kenane, me rëthimin në Jemen Sana, dhe notën hin në kish, dhe e fliq kishën me papas tërti. Kërë ndëgjon e braha për veprimin që e ka bom, hidhnot edhe ma shumë. Edhe pregatit një ushtri, thash me 60,000 ushtar, me veti i merë disa elefonta, thojnë 9 apo 13 elefonta, po elefontin matë madh e merë për vete, që e quaj Mahmud. Mahmud do me thonë i lavdruar apo lavdrim. Më rëndësi, pregatit këtë ushtri drejtohet për në qabe, por sa pregatitet me shku ngritet, njani prej fisit të arabve që gjindet në Jemen, që e quajtën dhu në ferë dhe lufton me Ebrahan, të nëton të pengon mës të shkon të rënon qabë, të mbron qabë. Mirë po dështon dhe up luftën, deri sa dhu në ferë ben ropë të Ebrahan, dhe i të nëton të aminë, thotë mësë mbytë, nga se me mblon gjallë, nda se do të nevojitëm një ditë, edhe gjallë. Pra Ebrahan përshkuat se ka qenë njeri u i butë. Për këtë arsi e len gjallë, deri sa kur kalon të fisi Kath'am, del një njeri që e quajtën Nufejl ibn Habib, e banë rezistencë dhe Ebrahas të pengon, mos të lënë të rënon qabën, dështon, dhe ai ben rob, të Ebraha dhe i thot, Ebrahas mos umbit, kur të nëton të mbit, nga se unë e di rrugën, dhe të tregoj rruga që të qonë në qabë. Elen dhe nuk e mbit e merë me vetëm, deri sa arrit në Tajf. Kur të arrit e në Tajf, del pran Ebraha Mesud ibn Mu'teb dhe thot, na jena me ti. Na jena me ti, me një erë shëndrojë në leat të Ebrahas, dhe i thojnë po të japë mi një njeri, ma me pesh dhe ma me vlerë, eba, që e quajt Ebu Righal, dhe ai do t'ju shoshtron juve,
do t'ju qënë dherin qabë, do t'ju ndimon me rënu qabë. Mirë po ki nuk jeton nga deri sa arrin me një ven, që e quajtën Mjëgmas, 20 km afër qabës, vdes e Burigal. Unë e rastisht pi përmeni këto emna, nga se e Burigali pas vdekjes ti duke qenë në vorë, arabët kush ka kalu e ka gurzu, e ka malku dhe e ka gurzu. Pra spionat malkohen dhe gurzohen, deri sa t'jen gjallë dhe pas gjallët vdeku një histori. E ka ngurzu e Burigalin, për ata arabët për çdo spion që i punon për armikon, për në kondër islamit e quajnë e Burigal. Gjetë as gjetë mënirë, deri sa arrit në ven mes Minës dhe Muzdelifës, nalët, elefonti e Brahës, bjen të ukë, ullë. Në atë ko, Abraha dërgon El Esved ibn Maksudin i ardhër prej Etiopis, ja merë pasurin Arabve të me këskrej, deri sa 200 deve viç Abdul Muttalibi që merë. Pasi që merë këtë pasuri, dërgon Hanat el Himiri, ose Humeiri, Hanat el Humeiri dërgon në qabe Abraha dhe i thot, shko këshiri këto arabët a kanë dërmen me bo rezistencë, bani selam dhe njoftoj nëse kena ndërmen me jumit juve, po e kena ndërmen në veqëm me rënu qabë. Dhe këshiri kusha koka arabëve që gëzon autoritet të madhë, ta kohë me ta nëse se kanë ndërmen me bo rezistencë, ftojetene. Pytë ki Hanata dhe drejtojnë të Abdul Muttalibi, dhe Abdul Muttalibi thot, vallahi, s'kena fuqi na me qëndru pranë kërtaj ushtris. Atër efton Abdul Muttalibin, dhe bjen Abdul Muttalibi vjen të Abraha, para se me u taku të Abraha, takon dhu në fer, neferin, i cili boni rezistencë dhe rarop, dhe i tha ke mundësi me ndërmjecu të Abraha, me na shpëtu pasurin dhu në fer, i o përgjigjë, Abdul Muttalibi tha unë e ropë, pritën zaba dhe në kësha me mbytë, tha të ku ko po kërkon prej me, tha vetëm e kam shoq Unejsin, drejtuesin komandantin e elefantave, do të foli me ta që të takon me Ebrahan. Foli me ta e qoj të Ebrahan shkurtimisht, kur hini të Ebrahan, Abdul Muttalibi ishte njeri madhë, kur hini të aj, Ebraha u ngrit prej karikës e vet u ull në dhe bashk me Abdul Muttalib. Tha thaur no, oja Abdul Muttalib, a ke dhe një kërkes? Tha po, tha diqin deve, tha mi ki zon, mi ki mor, kërkoj që me mi këthi. Tha vallaj kur të pash para në erë, tha ma mush e sinin, më qove pi karikës më ngrit. Ha mo tha kur janise me fol, tha më dështove pi sinin. Tha unë ka marrë me të rënu qabën, di fjallë s'po mi thu për qabën, tha ti po kërkon, po i kërkon devën. Qfar burri dhe qfar moshkëli je, tha ndëgjoja Ebra. Tha unë e jam zotnia i devëve, pi kërkoj devët e mi. Kjo shpi tha e ka zotin e vetë, zoti vetë ka për të mbroj shtëpin e vetë. Tha s'ka mundësi, tha ka mundësi, tha si cili pe i kërkon dë vetët, dhe zotnia i dë vetëve ka me i dalë zotë të tyrë. Tha meri devë qko. Shkoj Abdul Muttalibi, iftoj arabët, banën doate dera e qabës, dhe tha dilnin bjeshke s'keni mundësi me balla faqu me Ebra. Ebra atër e filloj e mor elefantin të asgjënë nuk zhjo. Im shonë të deri sa e përgjakën nuk, e drejtojnë drejtë qabës, nuk shkon. E këthen ka jemeni të ngo. Atër Allah o Zogjel, i qonë disa zojnë prej larë, që i përngojnë sorëve, me veti përmbojnë bomba atomike ka tri, të përbojnë prej baltë. Ka tre sitë, ka tre gurë. Kja mesashë, e Allahut në Koran i Kerim, gjithë armiqve dinit Allahut dhe Islam, dhe që tentojnë
që ta zgjesojnë dritën e Allahut, ta fukë, ta fikin dritën e Allahut. Fëqe Allahut, wala ja'lamu junud rabbika illa hu. Ushtrinë Allahut nuk e din vetëm Allahut, a i cili e susi, në mërudin me një mickoj, a i cili e ndimoj dhe rujti qabën, me disa zoj, dhe me veti bajshin një guri në skep, dhe ka di guri me veti i mbajshin në thetrat e tire apo në kom të tire, guri prej bolt, kur i shlojshin posht, bomba atomik, nuk e kogodit shindikan vetëm e coptojshin, e bajshin që Allahu ka thonë Kurani Kerim, Alam tara kejfe faala rabbuke bi ashabil fil, o jo armik të islamit dhe muslimanve ngonim, a nuk ndëgjuat nuk ju ka ardh, mesajji dhe lajmi që ka Allahu ka bon, me zotnit elefonteve, o ju që keni apatshi, dhe që në tentoni se me 7 ton, keni mundësi, me asgjesu islamin, ndëgjoni, Allahu qëlla apaci i ka qëfar apaci. Allahu a zëva qëlla apaci, asë një radar nuk munën mi përla. Thot, elem të rakejfe fale, rabbu kebi ashabil fil, elem jegjë al kejde hum fi të dlil. A nuk ashë Allahu që i kurthet e tire ja dështoj? Kur qemi të kurthet imam Fakhridin Razi, na i ka dhonë një dobit të qudiqë. Ka dhonë kjo në arabe kejtë kurth, i thot diçka që i bëhet fsheftas në tavolin. Po Ebraha s'kishte diçka në tavolin. A i shkoj ash i qare du me rënu qabë. Qka më qëtë? Tha jo. A i kishte diçka në tavolin. Pra ato të cilët e shpallin, se në luftojnë filoni dhe alonin, ka diçka në tavolin. Allahu azza wa jalla tha ketë për mi tavolin, po se po të dështu. Po dhe atë të cilën e kanë planifikuar, tavolin dhe ata ja dështoj. Thot Ebraha e kishte atë në tavolin prej gjelozis të mo dhe ndaj Arabve, pse ato me gzu ketë autoritet, e mos me gzu ato, pse ato me pos një shtëpi të shenjt, ato mos me pos gjelozin e tira Allahu azze o gjel ja gjësoj. Elem je qalkejde unë fit të dlil, o arsele alejhim, i dërgoj atire, qka i dërgoj? Tajran e babin, zoj, zogje, tuvë, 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 tërsel alejnë tajran e babin, tërmihim i gjuën bi hijara, me gurë, minë si gjilë prej baltë, prej loqë, subhanallah, a i cili gurin e baltës, e ka bomba atomike, për e brahën, a i do t'i lenë musliman dhe dinin e ati pas dore dhe nuk do t'i ndimon? Allahu, fejjalehum kejt, fejjalehum, ke asfim makul, që shi boni ato? I boni lom dheri sa i boni sikur një bari, apo një dushk që e ka ngron kafshë dhe s'kan lon gjonda. Copa copë, i goditi të gjithë, Allahu Azza wa Jalla nuk i goditi me ikmet, po i goditi dhe atë që e ka përla, kjo bombë atomike Allahu Azza wa Jalla, ishte, me qka me fosfor, ishte me një element që i trupi i bitë dhe për udhë, ushtarët, kraj i linë të dikun, i vesh i bimë të filan fisin, mesaj krejt fisëve botës, mi tregu fuqin Allahut, Ebra, kur arriti në Jemen, thojnë sikur një pull që i ben astalëki, një pull që e ka goditën shiu, edhe filluan pjesët e gjimtireve të i bin kaqore kaqore, Allahut e boni Ebrahan, pra i qëli të nton të ban kaqore shtëpin Allahut, Allahut azza wa jalla ja ban trupin e tyre kaqore. Mi po majë rëndësishme dhe majë quditshme është, se Abdullah ibn Omer i si qoj një ditë qabën, dhe i tha, ma a dhe mëk, sa e qmushme dhe i shenjë kje qabë, gjaki muslimonit është ma i shenjë se qabë,
Ai që e kam mbroj qabë. Nuk gjolozon për gjakun e muslimanit, nëse i bat pa drejtësi dhe i bat zolon, s'ka dishim, se kja mesajë Allahut Azze o Gjell, për të gjithë që dojnë të përmison dhe kanë frikë Allahut Azze o Gjell, kanë dodhi e tretë që ndodhi para se të linë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, pse ndodhi dhe pse Allahut e mbrojti qabën, edhe pse banorët e qabës ishin mushrik, ndërsa luftëtarët e qabës ishin krishterët. Pa thot Ibn Qayyim, s'ka dishim se krishterët janë më afër dhe më të mirë se sa mushrikët. Përse? Se ato besojnë libra që e lorë, besojnë se Allah ka, me gjitha ta, pse Allah u krishterët në këtë rast nuk i ndimoj kundra mushrikët, kumshet i kmeti dhe urësia, nga se nona e pejgamberit Allahut Aminja e bante pejgamberin Allahut në barkun e saj, po të rënonte qaba, do të robëronte dhe nona e pejgamberit Allahut, pa të mbroj dhe rujt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam para lindjes. Allahu azza wa jall ja dhen qafën e brahës dhe e kthen në Yemen e dita, për shkak se kjo shtëpi e shenjtë duhet të jetë dhe do të ekziston e shenjë deri ditën e gjikimit. Allahu e ka përmend në Kur'anin e Kerim dhe thot: "Alam yarau anna ja'alna haraman amina." A nuk e shohin se si Allahu qabën e kena bën sigurt? "Wa yatakhattafu an-nasu min hawlihim." Kurse njerëz rrëmbien, plaçkiten jashtë qabën. Qabë s'ka guxim dhe mund të fush. Ne besojnë wa bi ni'metillahi yekfurun, dhe mirësit Allahu ti përpuzin, Allahu se o qele boni qabën të shenjë, të kuptojnë arabë, të gjithë fisën, se kime e të ashtë shenjë, kjo shpi është shenjë, pra i dërguar i këta i shpi, kur të venë një ditë, hapje një veshit, se meriton me ndëgju, nga se Allahu azze o qele këtë shpi e ka bon të shenjë, dhe do të ban të shenjë dhe në ditë regjikim. E kësaja është robru, qabja nuk është robru asë njerë. Të Allah zë gjellë, e ka morë përgjësi të mbron qabë. Dhe ato që i këthen qabës, dhe i dërguar i qabës meriton me ndëgju, pra prej kmetë dhe mësimeve që miret në këtë njarje, si që kanë thonë se Allah asë dhe o gjellë, ka dash me ngrit fisin Kurejsh, dhe me i dhonën sinjal kejtë fisëve, se kjo koka prahec një mas këtinve, nga se mas 55 ditve, linë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, linë për nga meri vitin e elefantit. E borin kalendar në gjarjen e elefantit, nga se Allah e mbron qabër, për këtë asije që ka të bojnë këto shiqonë, për ata arabët të shinë, alo, pritni, këto janë njerës të shenjë, për këto Allah u ka luftu, ja ka mbrojt shtëpijin atyre, vatonin ja ka mbrojt, si kalon me luftu, pra këta janë njerë të shenjë. Mos nëzitoni mi luftu këto pritni, pa ata ditën e qririmi qabës, vishin fise, grupe, ishin në slam dhe Allah paralajmëroj dhe i tha, i dha gja e nësrullahi wal fatih, ti o Muhammed këndime, ndime Allah dhe qririm, ura ejten nas, jedë khulun e fidini la e faqa, vinë grupe, Tufe, njerës, ndinin Allahu të him. Allahu azza wa jalla ngriti pra, mos u çuditni, nëse ju vjen një pejgamber prej këtij vendi, se ki vend nëse sa shi shenjtë ju, pra nuk ka njoft arabët, as ki vend para kës kohë, po te Allahu a shi shenjtë. Edhe pse superfuqit kanë qenë qervoshqi, nuk kanë qenë arabët, Allahu e pregadit terenin, se ka me ardhë një pejgamber i shenjtë, me një libër të shenjtë prej një vendit të shenjtë, për këtë arsye Allahu e ka mbrojt qabën, e jo për banorët e qabës. Se ato kanë qenë mushrika, nëse ka qenë çështja për njerëz, më meritor kishte qenë Ebraha, nga se ka besu në libra që e lorë, pa Allahu për pejgamberin Allahu, dhe për ardhjen e ti, dhe për qabën, e ka mbrojt dhe qabën, dhe shumë mësime, përfiton nga këtë ngjarje që ne inshallah do t'i vazhdojmë dersin e ardhshëm.
Nëse Allahu Azza wa Jall e ka bon kader dhe nëse e gjeli ban sabër, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu.